Do të thonë s'ka parë se e paguam, po për momentin nuk pagu, nuk ka shmim. Veturat ikon të Volkswagenit në vitet e 90-ta. Volkswagen Venta dhe Volkswagen Golf një Cabrio. Sot jemi në Istog, tek Zymer Alushaj, një i pasionuar tash 5 vite pas veturave old school. Gjithçka originale dhe funksionale, qysh kur doli nga fabrika. Të kem Golf njësh, viti i prodhimit është 92. Benzinë 1.8, gjithçka është e vetja, original. Gjendje perfekte. Por si u bë ai pronari kësaj veture? Ky kem kanë dorë përmes vllaut në Gjermani. E zotit me një shok në Gjermani, këta pronari i shkonin në Gjilonit. E ai më ka dhuruar. Ky kërro ble 4000 euro. Çfarë investime ka bërë në të? Investimi i tij na është vetëm puliri. Puliri dikon vlef 200 euro me ly diska, oven o ly, ku gjë tjetër. Për vitin që ka, kilometra ka shumë pak dhe është në gjendje të shkëlqyer. Motorën shumë gjendje të mirë, kilometra ka 320.000, por në gjendje shumë të perfekte. Por momentin nuk shitet, se është me tabla të Zvicrës. Problemi se një nuk bëmë duganu. Dikush ka thonë se du të me pas 35 vjetë, po përkëshyrën dhe në tarmen. Është Volkswagen Venta, atë të cilin e ka tash 5 vite, ku gjatë kësaj periudhe me këtë vetur ka kaluar vetëm 700 km. Kjo ka fillu në 2004-ën, e ka pas një babi një shukut, ta një ushit, edhe kjo kjerë ka ne, dukën 11 vite nga rështë, pa dhe i skorisht. Tani më ka rënë dorë mu. E unë e kam rrasë që 5 vite, po me përdorë se përdorë i kur. Se përdorë, po është... Mi mbajtë, mbajtë shumë mirë. Edhe e kam që 5 vite, dikun 700 km e më bëkajtë. Por cilat janë karakteristikat e kësaj veture? Viti prodhimit e tina është 92. Motorën e ka 1.9 i thjeshtë. I ka 170.000 të kalume, është shumë gjendje të mirë. Me ta më është më morë rrugë 4 dush më shumë e ta. Do me thonë simi një kjerë 3? Simi një kjerë 3 është gjendje perfekte, është shumë gjendje të mirë. Reagimet kër e shohin me të në rrugë janë nga më të ndryshmet. Po, kër dalë me të në rrugë, e këthejnë kujtë shumë roba edhe i pëlqenë shumë. Dhe shumë i sa ma bojnë që e sa mirë e ki ly, po kjo kjerë nuk është i ly më kërë, vetëm fabrikë që shëllë. Ai dëshiron që me çdo kusht të ruaj originalitetin e kësaj veture. Gjithçka është original, gjithçka është e tina. Kushdo s'ka, domethënë, përpas fillnave, edhe amortizimin që jam qit me vend, mi ka bërë djalë mi në Gjermani, a domethënë kushdo s'ka më investuar ato tjetër. Edhe kastafoni ka me kaseta, çu shohon këtu ne. Po, çu shohon 2004 në çashtoj. Po. Zymeri do me mojt originalitetin. Zymeri do me mojt, nuk ka Nuk më s'ka parë se e paguam, po për momentin nuk ka shmim. Një vetur të til e dëshiron të gjithmonë. Kom pas një farë adrenalinë për këtë kërë, si e thmi kërë më konë, kërë kom pas në 18 vite, shokur se ka pas, kom pas marrë këta në jetë, po kom ditë historinë e tina, edhe kom pas qëtë gjithë shush këtë kërë me muarë, edhe po ta fotin më rëndurë. Dhe tash kujdeset mjaft shumë për të. Po, kjo kjerë është nga rrështë që 5 vite, shikur të ka dimi nga të kur nuk dhe për jashtë. Kur, ka bo aki me ka 4-5 mujnë kjo nuk dhe jashtë. Dashuria për këto vetura nuk i largohet asë njëherë. Për momentin ju, i kam dytë, golfin nesh edhe vendën, për momentin
kam nevoj. Marokos si e këtë kërë, po për momentin në kam asë venë, që to, satë mëjë dhe mi mbaj që to.